Delegatët e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike mund të emërojnë nën presidenten Kamala Harris si kandidatën e tyre për presidente dhe madje të fillojnë të miratojnë kandidatin për postin e nën presidentit, i cili ende nuk është caktuar në një proces votimi përmes internetit që fillon javën e ardhshme. Partia Demokratike po tenton të veprojë me shpejtësi për të bërë bashkë në përkrahje të një kandidati të ri për zgjedhjet e nëntorit në Shtetet e Bashkuara. Komisioni i Rregullave të Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike miratoi të mërkurën një propozim sipas të cilit delegatët nga i gjithë vendi do të mund të votojnë për kandidatët e mundshëm presidencial për të zëvendësuar presidentin Joe Biden, i cili fundjavën e kaluar u tërhoq nga gara për një mandat të dytë. Por zonja Harris është demokratja e vetme kryesore, e cila ka njoftuar publikisht se kërkon emërimin e partisë, çka do të thotë se është thuajse e sigurt që kandidimi i saj të miratohet në vetëm një round votimi në internet, që fillon më 1 gusht, 18 ditë para se të nisë punimet Kuvendi Kombëtar Demokrat në Chicago. Sipas këtyre rregullave, zonja Harris dhe çdo kandidat tjetër demokrat që synon ta sfidojë atë, duhet të depozitojë firmat elektronike të 300 delegatëve të kuvendit, nga të cilat më shumë se 50 firma nuk duhet të jenë nga i njëjti shtet. Nën shkrimet elektronike duhet të depozitohen brenda mbrëmjes së datës 30 korrik. Kualifikimi i shumë kandidatëve mund të çojë në disa raunde votimi për disa ditë, por nëse zonja Harris është kandidatja e vetme, votimi do të fillojë më 1 gusht. Delegatët do mund të marrin fletën e votimit përmes një emaili të sigurt. Procesi pritet të hartohet jo vetëm për të emëruar zyrtarisht zonjën Harris, por me shumë gjas dhe kandidatin e saj për nën president përpara gushtit, duke i lënë asaj pak kohë për të vendosur emrin që do të zgjedh si krahun e djathtë në garën presidenciale. Një anketim i fundit e agjencisë së lajmeve Associated Press i delegatëve të kuvendit tregoi se nën presidentja ka mbështetjen e më shumë se 1976 delegatëve që i duhen për të fituar që në raundin e parë të votimit brenda partisë së saj.